Nuk do të ndalet, Ilir Meta je para lajmërimin e fort, për shëndet me dy gishtat nga zyra ti për para se ti bashkohet tubimit. President Ilir Meta jep një mesaj nga zyra ti në presidencë ku thot se për pak minuta do t'i bashkohet manifestimit në sheshin dëshmor të kombit, ku janë bledhur shumë qytetarë. Të dashur motra dhe vlezër, edhe pak minuta dhe kam derin e arzakonshëm që të bashkohem me të gjithë ju në këtë pranver kuqezi, që një sot dhe nuk do të ndalet deri në rivendosjen e sovraniteti tuaj, liri dhe demokraci për Shqipërinë si gjithë Europa. Sot më 2 mars, thekson Meta.